Përshëndetje të dashur miq, ja ku po takohemi ne edhe këtë të premte për të shoqëruar së bashku me minutat e emisionit The Stage, emisionet në të cilin trajtojmë tema mjaft interesante me artistët dhe emrat sa më eminent të estradës shqiptare, pa marr parasysh të cilës sferë janë, njerëz të cilët kanë kontribuar vite në vite me radhë dhe kanë një bagazh shumë të madh prapa vete, prapa tyre. Gjatë karrierës së tyre normalisht për të ngjitur në skenë nuk është edhe lehtë. Ka prapa skenat e veta, një skenë reale, sepse jo gjithçka që duket në televizion e bukur, normalisht duhet të jetë edhe prapa ashtu. Përderisa të paraqitemi në televizion apo në të paraqitemi në një skenë, kalojmë në sfida të ndryshme. Dhe pikërisht këto tema ne edhe i trajtojmë në emisionin ton. Sot në emisionin ton, në emisionin The Stage, kemi përzgjedhur sekretarin e Ministrisë së Kulturës, përndryshe edhe një artist shumë i madh, zotri Valmir Aziri. Ne tani nga regjia do kërkojmë një shkëputje për derisa edhe unë që t'i bashkangjitem skenës ku ndodhet edhe sekretari i ministrisë tonë dhe të diskutojmë me Valmirin gjithçka rreth karrierës së tyre, ti që nga dita e parë e deri më tani. Ashtu si që paralajmëruan në studio kemi edhe sekretarin e Ministrisë së Kulturës, po unë do kërkoj nga ai që t'i largojmë formalitetet, sepse kjo është emision pak më argëtues dhe këtu nuk ka politikë në emisionin tim, kështu që t'lutem, a mund të drejtohem me Valmir. Po qëtër. Faleminderit fillimisht që pranuat ftesën të jeni pjesë e emisionit ton, ku ne padyshim do diskutojmë ndoshta edhe gjërat të cilat nuk i keni diskutuar deri më tani në asnjë emision tjetër. Fillimisht do fillojmë me rrugëtimin tuaj të parë apo për zgjedhjen tuaj për të drejtuar drejt universitetit e të fakultetit të arteve pranë Universitetit të Tetovës. Pse pikërisht? Është një njërë të faleminderit për ftesën. T'lutem. Kërkoj ndjes për Unë nuk t'lej me folë, unë t'lej. Adekuate në fillim. Unë gjithë që ka flasë vetë. Faleminderit për ftesën, për mundësin, për të përgëzoj për programin. Faleminderit. Një format krejt ndryshe. Edhe shpresoj që të sjellish një rrym dhe një frym ndryshe prapë, do vërtëritëm prapë në atë kakafonin e emisioneve të cilët që jemi mësu deri tani ti kemi po faleminderit shumë e vlerësoj. Unë vendosa që të studioj artin figurativ gjithsesi në një farë mënyrë për të legalizuar edhe me një diplomë akademike punën time që po bëja si dizajneri grafikës vite më herët, pra që nga koha që nga mosha 16 vjeçare bashkë me Dashmir Ademin dhe me disa të tjerë në Tetovë, kemi qenë ato pionerët e parë të cilët filluam të punojmë me anë të kompjuterit, pra të bëjmë përgatitjen e shumë revistave të asaj kohe që dilnin, siç është Brezi 9, Super Arktusi, Flaka e shumë e mëra. Dhe në një farë forme kur u hap Fakulteti i Arteve në qytetin e Tetovës, gjithsesi kur u hap Universiteti i Tetovës, pastaj edhe Fakulteti i Arteve brenda tij, neve pam një mënyrë për të vazhduar atë shkullimin ton dhe në një farforme të përthithim më shumë diturin nga profesor të ndëruar. Unë kam pas rastin që t'jem në studenti i Safet Spahiut, pra të studjit dizajnin në klasin e Safet Spahiut. Aty kanë qenë edhe profesor Osmani i fotografis, aty kanë qenë edhe Miftar Mehmeti, profesori i vizatimit, bashkim me Gjiti, Nevzat Kica, e kështu me radhë, pra një pleadë tërë e profesorve të cilet kanë dhënë më të mirën e tyre dhe kanë ofruar një komplet një botë të tyrën për ne studentë e parë që kemi qenë gjeneratë e parë pra në Fakultetin e Arteve, i cilët i falemnderoj publikisht, dhe pastaj gradualisht pas jetës akademike, pastaj kemi vazhduar edhe me zbatimin e asaj të cilën ne kemi marrë në akademik. Ju e keni realizuar edhe ekspozita të pavarura. Po. Keni marrë pjesë edhe në shumë ekspozita grupore dhe koloni figurative. Për juve, cila është më e mirë? Më sfiduese është ekspozita personale, pra, eksponir ato ekspozitat vetanake të cilët po i bëjmë. Unë kam realizuar deri tani, do me thënë, 4 ekspozita personale. Një ka qenë, dy në realitet, një ka qenë me fotografi, nga eksperiencia ime të cilët, nga fotografi të cilët sola nga Franca. Në vitin 2008 kam qenë 10 ditë në jugu në Francës, ose në Alpet e larta, si që i thrisin atje. Dhe një kosisht, një
kishim një shkëmbim gjithsisht të eksperiencës me një artist nga Franca I cili jetoi 2 muaj në malet e Sharit dhe ne kemi shkëmbim pra. Dhe patëm një ekspozitë, domethënë ai duke sjell eksperiencën e vet nëpërmjet fotografive të malit Sharit dhe unë duke sjell eksperiencën time nga malet e nga Alpet e Larta dhe realizuam një ekspozitë si në Francë ashtu edhe në Tetov, pra me të njëjtat fotografi dhe me të njëjtat një eksperiencë shumë e veçantë. Shumë e zakonshme, pra dhe pastaj në vitin 2016 kam pas ekspozitën e parë personale me grafika digjitale, një medium I ri, pra që po lëvrohet nga artistët në kohrat moderne, në kohrat e teknologjisë, se si mund të fuzionohet pra arti klasik me teknologjinë dhe si mund të arrihen efektet të cilët I kërkon grafika gjithsisht. Kam pasur një mbështetje të pamas nga profesori I grafikës, zotrina Fia Shari, I cili edhe më ka shtyrë për të lëvruar më shumë në këtë segment, do kisha thënë të artit, pasi që është një segment I pa një fushë e pa lëvruar më herët, një rrugë e pa shkelur dhe unë mendoj që me punën time që atëherë kam filluar që në far forme të shtroj rrugë për gjeneratat që vijnë dhe për studentët, të cilët duhet të jenë kërkues, pasi edhe arti në natyrën e vet pra është kërkues. Dhe në vitin 2021 kam pasur edhe ekspozitën e dytë. Me 9 qershor. Po, ciklit të dytë dhe të cilën falenderoj që ishe prezente. Dhe pra ka qenë ekspozita e dytë po të njëjtit në të njëjtën frym pra me grafika digjitale, por kësaj radhe u bë hapja në Shkup dhe pastaj pas 2 javë edhe në qytetin e Tetovës. Dhe në Kërçov disa muaj më pas kam pasur edhe ekspozitën e katërt me radhë po të parën time në pikturë, pra gjurmëve të Adheut, e cila u quajt, e ishte një ekspozit me punime të dedikuar Adheut tim, pra eksperiencë e ime ashtu si e shohëm pra Adheut tim, në cilën në paracita përafërsisht 25 punime, në cilën aty ka pasur nga pejsazhet, nga kalat, nga kështjellat e shqiptarëve, nga veriu deri në jug, dhe nga kam paracit edhe atë kohën kur neve mendonim që kishim një Shqipëri e cila lulzonte mbrenda vetes, gjithsesi po flas për kohën e komunizmit, mirë po për fatin tonë të keq kur ra perdja, domethënë, e mashtrimit të madh të cilën ju ofronte nëpërmjet propagandës. Pra pas skena e skenës, po, pra pas skena e skenës, pra ishte një tmerr për ne, një përvojë jo shumë e mirë dhe të gjithë ne të cilët kemi pas mundësinë që të vizitojmë Shqipërinë nga vitet 90 e këndej, pra edhe pse është bërë një transformim, do kisha thënë, 180 shkallë I shtetit shqiptar, përsëri tek gjenerata e jon kam vetë, domethënë, ajo hije e zezë, ajo mbamendja e rëndë pra nga ajo çfarë kemi pa. Gjithsisht, trishtimi ka qenë shumë I madh se ne kemi pritjet kemi pasur. Ndoshta pritjet kanë qenë shumë të mëdha, por atë edhe jeni dëshpëruar. Unë tani nga regjia do kërkoj që në sfond të shkojnë ca foto. I don't see generate who's what piktura. Tuajat të cilat si pas djenis që kam janë të ekspozitës të uajtë fundit të cilat, e cila unë bajtë pikrisht këtu në Shkup, në qendrën kulturore informative, pra në Kic, apo qik, të lutem të uta, në qoftë se ka mundësi, dhe do të diskutojmë një nga një, po që se ka mundësi, ja. Një korrigjim të vogël, këto janë pikturat të cilët po I realizoj momentalisht. Aha, do të thonë ende nuk janë ekspozuar me paskam. Janë të pa, po keni pra atë drejtën ekskluzive për t'i paraqitur. Janë piktura të cilët po I realizoj me idenë që të bëj ekspozitën e radhës në Shqipëri. Dhe për rastësi tani po mshuan te Dorian Koçi dhe po mpyet për ecurinë e saj. Gjithçka ndodh. Dorian Koçi është drejtori I Muzeut Historik të Shqiptarëve në Tiranë dhe kemi një bashkëpunim shumë të shkëlqyer. Na ka ndihmuar shumë për të vënë në vend dhe në pa një dy ekspozita me dokumentacione shumë të rëndësishme për muzeun e alfabetit të gjuhës shqipe në manastir. Në manastir, po. Dhe në bisedë sipër kemi ardhur deri tek ideja që të realizoj disa punime që nga muaj prill të tentojmë të realizojmë një ekspozitë në ambientet e muzeut historik në Shqipëri, që për mua do të ishte një privilegj shumë I madh, dhe jam në
do të kisha thënë jam në një momentum kur po tentoj që të jap më të mirën. Dhe këto punime po realizohen në Pëlhur, në Mediapan, në Dras, në Kompensat, siç i thuhet në gjuhën shqipe, ose tek ne si është e njohur në Shperploq. Në Shperploq. Po më jep mundësinë për të dhënë më shumë efekte për të arritur atë cilën unë... A luan rol se materialin në cilën punohet? Detyrimisht po, pasi që edhe teknikën të cilën po e përdori unë për momentin është quajtur pouring, ose derdhje ngjyrës. Derdhje, pouring, po. Dhe light motivi im në këtë cikl është loja me dua që pikturat e mija të jenë televizshme, mos të jenë statike. Dhe tentoj nëpërmjet kësaj teknike që të ofroj më shumë lëvizje në pikturat e mia. Se secili me këndvështrimin e vet e shef ndryshe. Dhe light motivi im është hëna. Është kombinimi i ngjyrave të kosmosit, pasi që misteri i vetëm i njeriu ka mbet pra kosmosi, edhe pse me teknologjinë kemi ecur shumë përpara, edhe pse teleskop të ndryshëm po tentojnë që të kapin fragmente nga misteret e ndryshme që ofron kosmosi. Vëjam shumë për shumë shpejt në data dojeve. Shpresoj, por për ne artistët, pra ajo çfarë është misterioze është më tërheqëse dhe tentojmë që edhe ne të reflektojmë mbi atë dhe të tregojmë se çfarë ne ndjejmë. Besoj që do jenë punime të mira, besoj që publiku do i pranoj dhe jam në bisedim edhe me drejtoreshën e Muzeut të Artit Bashkohor këtu në Shkup, që pasi të bëhet ekspozita në Tiranë, pastaj të transferohet edhe në Shkup për një kohë. Dhe shpresoj që muaj prill edhe të bjerë kjo puna e efektimeve të koronës, të stabilizohemi si shoqëri, që pastaj edhe të mund të reflektojmë dhe të bëjmë plane më afatgjate. Valmir, se sa është e vështirë një person i cili jeton në Maqedoninë e Veriut me kushtet e tija të merret me art, respektivisht sepse e dim se edhe ngjyrat janë të shtrenjta dhe materialet janë jashtëzakonisht shumë të shtrenjta për normalisht për një rrok mesatare, për një pagë mesatare. Sa është e vështirë se kur ke qenë i ri, padyshim se edhe ndoshta nuk ke pas edhe punë permanente me cilën ke mbulu edhe shpenzime tuaja, cilat janë sakrifica tuaja, momentet më të vështira në i tuaj? Në përgjithsi është rënd. Sidomos tek vendet tona, kur arti, piktura, instalacionet e ndryshme nuk janë aq të mirëpritura, do kisha thënë, për të zbukuru pjesë të mureve tona, të shtëpive tona. Aty ka të bëje shumë punë e mentalitetit, e mindsetit, pra, të popullit tonë. Unë kam qenë edhe drejtor galerie. Do flasim. Dhe për fatin tonë të keqë, ekspozitat tona janë shumë pak të vizituara nga njerëz e rëndom, duke isha thënë, nga qytetarët dhe nga studentët, e cila është për fat keqë është shumë dëshpëruese. Dëshpëruese, po. Dhe ajo pastaj reflekton të njëjtë edhe në shfaqjet teatrale dhe pra mos të flasim që një artist mund të sigurohet të ardhuna nga puna e tij pra nëpërmjet pikturës ose nëpërmjet grafikës ose nëpërmjet skulpturës. Normal nevojitet që të ketë edhe të ardhuna të garantuara nga një punë e sigurt dhe a janë të shtrenjta ngjyrat edhe pregatitja edhe pëlhurat edhe drasat edhe letrat. Se vetë atje që ndron padyshim edhe është çështje diskutabile ajo, pra mund ta diskutojmë ato. Mirë, po përsëri po them, punimet tona nuk po gjejnë treg në masë të gjerë. Se neve nuk blejmë. Është çështje mentaliteti, nuk kove të fundit është përmirësuar shumë ky aspekt, mirë po jo aq që të thash që mund një artist të siguroj të mira materiale. Të jeton prej saj. Ministria e Kulturës tenton që nëpërmjet fondeve të ndryshme, nëpërmjet institucioneve të ndryshme që të blej vepra nga artistë të ndryshëm, mirë po aty është një kisha thënë një filtr shumë i rrept, shumë rigoros, të cilën në shumtën e rasteve artistët e rinj për fat të keq nuk mund të deportojnë deri tek ato programe që jemi në biseda me ministren e re të kulturës, zonja Bisera, e cila ka tentuar një dhe po tenton që të instalojë një mentalitet ndryshe dhe të ofrojmë një
mundësi plus Lekësim, për artistët për artistët e ri që nëpërmjet programeve të ndryshme në Ministrinë e Kulturës të tentojmë të krijojmë një buxhet shtesë për të ardhur në ndihmë artistëve. Pasi kryt fakultetin e arteve, e patët një sfidë tjetër jetësore. Do flasim pak, do të flasim pak edhe për atë pjesën tjetër. Ju drejtuat, e pashtë që kishim edhe problem neve në shtetë, kishim një situatë shumë kaotike në vitin 2001, ju e ishit pjesë edhe ushtrisë qlirimtare. Në thoni pak për atë eksperiencë. Sepse nga një artist, piktor, të kapish, të lesh lapsin dhe... është... Në qofë se nuk e keni bezdi. Jo, se kam bezdi, është pjesa më krenare jetës time dhe... Do kisha fol me shumë dëshirë, mirë po... Besoj që ajo ka qenë një përvojë, një eksperiencë, një detyrë e çdo shqiptari të Republikës së Maqedonisë që jeton, por edhe të gjithë ata të cilët na u bashkuan në luftën tonë, siç ishin vëllezërit nga Kosova dhe Shqipëria, të cilët i falenderoj edhe sot e kësaj dite, ju prulemi për gjithë atë punë që kanë bërë. Ishte një domosdoshmëri, shkaku i shumë rrethonave të cilët na u imponuan në vitin 2001, gjithsesi 2001 ishte maja e icebergut, ishte domethënë ai katharzi, do kisha thënë, që i ndodhi shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë, duke marrë parasysh që qysh kur u formua Maqedonia si shtet, u formua si një shtet i cili në një mënyrë po tentonte të mbajë një komunitet të gjerës, si që ishën shqiptarët pra, të mbaj në hije të zhvillimeve politike, shoqërore që ndodhin në këtë shtetë, dhe duke rritur, duke isha thënë, damin, duke rritur presionin ndë shqiptarëve, kishim shumë presion, po. U arrit që të kryohet kjo momentum, të cilët nuk arritëm ne si shqiptarë që të drejtat tona, aspiratat tona të realizonim në përmjet partive politike, pra u obliguan shqiptarët që të organizoheshin në një kundërshtim, do kisha thënë, ndaj sistemit, ndaj shtetit, me një luftë armatosur, të mirë organizuar, e cila pastaj solli edhe marrëveshjen e Orit, pastaj solli të gjitha këto të mira tjera dhe këtë zhvillim të hofshëm institucional, do thëmë, të shqiptarëve, se sot neve kemi krijuar institucionet. Sot më nuk kemi nevoj për çështje kuantiteti, por sot neve të gjithë po flasim, dhe është shumë mirë kjo që flasim, për ngritjen e kualitetit të jetesës, për ngritjen e kualitetit të shërbimeve, ngritjen e kualitetit të institucioneve, dhe sot kemi, nëse në vitin 98, 97, neve kemi lutur që të realizojmë një ekspozit në Pallatin e Kulturës, dhe në është thënë që aty nuk bëhet, nëse neve kemi kanë lutur shoqatat të ndryshme kulturore, artistike për zhvilluar koncerte në për Pallatet e Kulturës, neve sot kemi ansambl shtetror, neve sot kemi 4 teatro shqiptare, neve sot kemi galeri komtare, e cila hiqet nga dita starova, e cila po jep shembul se si duhet të menagjot institucion, kemi galeri në qytetin e Tetovës, e cila është bërë pik referimi e artistve të artit figurativ në rajon, pra kemi muzeun alfabetit të gjuhës Shqipe, në kontekstin kulturor, shqiptarët në aspektin institucional janë të plotësuar dhe tash ngelen puna e jonë e gjeneratave të reja që të i fuqizim këto institucione dhe të ngrejmë në nivellet që duhet. A mendon të Valmiri se do i kthehet përsëri punës të cilën, profesionit me të cilën e filloj? Detyrimisht. Une në fakt, asnjëherë nuk jam shkëputur. Sepse vitin 2005, veç se më fillove ti të jesh pjesë e institucioneve, që nga viti 2005, zëdhënës i komunës së Tetovës, pastaj drejtori galerisë së arteve, po pastaj autori ekspozitës Refleksioni, drejtori teatrit, pastaj tani edhe më sekretari Ministrisë Kulturës, mandati i dytë, po se nuk gabaj. Po ti asnjëherë nuk u ndale prapë se prapë me ekspozita, me punës, asnjëherë nuk the, nga dalë se jam duke ngrën kajmakun e institucioneve dhe për e le pas profesionin të. Për kundrazi, mu më është dhënë rasti që të punoj me mikun tim të ndëruar, bashkëluftarin tim, Zotria Zbilika, në komunën e Tetovës. Ka qenë një kampanjë shumë e sukseshme që bëm atëherë dhe unë si student
i vitit të katërt në atë kohë, kam pas nderin e madh që t'jem shef i marketingut dhe i PR-it siç quhet tash. PR tani po. Në atë kohë dhe ajo rezultoi me një kampanjë shumë të suksesshme. Pastaj vazhduam bashkëpunimin edhe në komunën e Tetovës, ku caktova nga zotëri Lika si zëdhënës i komunës së Tetovës. Ishte një eksperiencë e jashtëzakonshme, pasi që atëherë ndodhi edhe puna e decentralizimit dhe dim shumë mirë se atëherë gjithsesi politika shqiptare ishte në avancim më sipër. Ne kemi qenë pionerë të realizimit të decentralizimit, pra të ligjeve, të gjitha asaj aty procesi. Më vjen mirë të them që ende sot e kësaj dite në Tetovë ajo administratë përmendet për gjëra pozitive. Për të mirë, po. Dhe pastaj në për hir të së vërtetës bashkë me zotin Lika neve insistuam që hamami i vjetër i qytetit të Tetovës, i cili ishte lënë pas dore, që të shndërrohet në një institucion, në gjithësisht në galeri të arteve. Dhe ajo hapje atë institucioni ndodhi në vitin 2008, ndërsa unë pas 6 muajve u emërova si drejtori atë institucioni dhe gjithësisht isha bashkë me Beharin, me Argolidën, me Berlindën, po i përmendi si emra të kolegëve të cilët kemi punuar më atë kohë me Rëshatin, arritëm që të ngrejmë një institucion me shumë mund, mirë po sot a dit a institucion po reflekton pra vlera, dhe aty kemi filluar edhe koloninë e parë ndërkombëtare, e cila arriti që nga një institucion të vogël nacional të qytetit të Tetovës, ta shtri, dhe me thonë, reflektimin e saj a institucion pra në gjithë trojet shqiptare, po edhe më larkë në përmjet kësaj kolonie, ne varitëm që të kryejmë urat e bashkëpunimit të parë me shumë artistë të vendit dhe të rajonit. Dhe pastaj kam qenë edhe drejtor teatri, një mision shumë i rëndë, në atë kohë teatri Tetovës u ballafaqonte me shumë probleme në ekzistencën e vetë, në funksionalitetin e vetë gjithësisht, dhe mu dha si mision, normal me një ndihmë shumë të madhe nga qeverisja e hershme, Indjeri Abdulaqim Ademi, i nderuari doktor Attila Rexhepi dhe shumë të tjerë personalitete kërkuan që të bëjmë më të mirën për të nxjerrë, domethënë, teatrin nga jo vdekje klinike dhe për të funksionuar në mënyrë normale. Normal provoja ime, ndihma e shumë shokëve, e kolegëve aty në teatr, arritëm që bashkërisht, domethënë, me një punë vetmohuse të ngrejmë atë institucion dhe sot e institucion po funksionon në mënyrë shumë mirë. Gjithsesi, brenda kohës asnjëherë nuk jam shkëputur nga zanati im, thojsa. Dhe çdo herë kam shumë përshtypje. Dhe çdo herë e kam shfrytzuar punën në ateljen time si një lloj shkëputje nga përditshmëria, nga politika, nga ato sfidat e përditshme, dhe kam gjetur çlodhje dhe një rahati shpirtërore në ateljen time. Dhe artisti kur nuk shkëputet nga natyra e tij, mund të bëj kompromise të momentit për të dhënë diçka nëse i kërkohet në një sferë tjetër, pasi që ne artistët po e lavdrojmë veten tash. Jemi altruist dhe pretendojmë çdo herë që të reflektojmë pozitivitet në shoqëri. Domethënë mund të tërhiqemi, mund të kërkojmë, nëse na kërkohet, mund të dalim në pa dhe të japim atë tonë dhe prapë të tërhiqemi në botën tonë të krijimit, të asaj të cilën neve ndjejmë. Mirpo pastaj na u dha edhe mundësia dhe nderi që të përfaqësojmë shqiptarët edhe në Ministrinë e Kulturës. Bashkimi Demokratik për Integrim më nominoi mua si sekretar shtetëror në vitin 2017. Arritëm që të ngrem përqindjen e përfaqësimit të shqiptarëve në institucion, në program, arritëm që të kryejmë ansamblin e këngëve dhe valleve shqipe, cilën është një arritje e madhe po. Për mua ka qenë sfidë dhe arritja më e madhe në karrierën time si politikan pra, dhe besoj që bollu lavdërova. Cili është momenti më i vështirë gjatë karrierës tënde në Valmir? Më i vështirë. Se krejt e kanë ka një moment që ndoshta dëshirojnë dorëzohen, sepse nuk munden, mendojnë se ndonjë problem nuk mund të i kalojnë dhe ai moment i bën edhe më të fortë. Në princip jam optimist i papërmisueshëm dhe nuk preferoj që të marr sfidat ose të themi sprovat të cilët po na dalin në rrugën tonë si sfida të pakalueshme, pasi që kam lexuar në një vend thotë dream your destiny, nothing is impossible, dhe
ndrothë të armën, asgjë është e pamundshme. Dhe nëse më kujtohet të shkruajtur nga grupi Dors, gjithsesi nga frontmenti i tyre, dhe ajo më ka mbet pra si një vëndh në vesh sa herë kur ballafaqohem me sfida. Besoj që me besimin në Zot, me ndihmën e shokëve dhe me një përkushtim më të madh, besoj që çdo herë dalim fitimtar mbi sfidat. Nuk ka pas shumë batica zbatica në jetën, çdo njerit ka, por nuk ka ndonjë momentum që të ketë impakt kështu, duke kisha thënë jetën time shumë trond, që pastaj unë duhet ta rimar veten e më radh. Më ka beku Zoti me miq, me shok, me një familje të mrekullueshme, me një përkrahje të madhe nga nusja ime. E këtu dua të ndalem me ke shefin. Shefi po patjetër. Keni një marë të cilën e përshëndes shumë dhe të premtoj se emisionin e ardhshëm do jeni edhe ju prezente. Ju shof në rjetet sociale, tani më gjithë e dim kush ku është, çfarë bën, çfarë po han, çfarë po pin. Dhe shof se keni një respekt jashtëzakonisht shumë madh ndaj bashkëshortes tuaj apo shoqes tuaj të jetës. Dhe kjo gjë më pëlqen shumë sepse ndoshta do të kritikohem shumë tash nga të tjerët shqiptarët. Pak eksponojnë anën tyne, gjysmën tyne në për rjetet sociale, apo me ato fjalë aq të bukura si i shkroni edhe ju. Valmiri është i njëjtë, apo frigohet me të vërtetë nga shefi? Ai gara. Për kundrazi, do të thonë beharja. Vërehet ajo beharja, marrëdhënia juaj. Ose si preferojnë disa të shprehen pjesa ime më e mirë. Po unë do kisha thënë. Ana juaj më e bukur. Unë do kisha thënë si themin nga tetova, dosti im i jetës, shoku im i jetës, është një mbështetje shumë e madhe për mua. Është një nën e përkryer, e cila e ka treguar veten jo nga fjalët e mia, por ka treguar veten në shumë raste. Neve jemi të sprovuar në aspektin familjar me një sprovë të jashtëzakonshme, të cilën Beharja ka arritur që të krijojë një ambient shumë të rehatshëm në shtëpi, ku ne, të cilët pretendojmë se bëhemi nervoz gjatë ditës, ajo i akumulon gjithë ato nervoza dhe i kthen me një pozitivitet të cilën unë ende nuk e di. A lën Beharja ndonjëherë të nervozohet apo? Nuk e di se nga arrin që të gjen gjithë atë energji. Mirë po, pra është një mbështetje madhe për mua, të cilën e falenderoj edhe publikisht, dhe tash paraqitja jonë në rrjetet sociale, ato fjalë të cilët unë shpesh herë di edhe të jenë shpotice ndaj saj, pra unë e thiri shef pra në rrjetet sociale. Unë ashtu e njoh. Gjithsisht ajo është edhe roli i saj që të jetë shefi i ynë, i fëmijëve, i Valmirit, është korektusi im më i madh në jetë, pra gjithsesi njëkohësisht edhe si mbështetëse, po edhe si korektuese. Të durosh një Valmir nuk është punë lehtë. Të durosh budallakitë mia, atë do kisha thënë nervat e mia, punën time si politikan, punën time si artist, punën time si print, pra është një personalitet, Behari do kisha thënë, shumë i çmuar për ne si familje, por e cila me atë shpirtin e saj të madh ka arritur që të na bëjë të gjithëve të ndjehemi të sigurt mrenda mureve të shtëpisë. Sa grado kanë sonte problem dhe, sepse burrave duaja kërkojnë po, këto fjalë. Pra, ndoshta po e teproj, por jo, besoj që vlen më shumë për të folë, për të gjithë nënat të cilët ballafaqohen me fëmijë të smur, për të gjithë nënat të cilët dhe ato bashkëshortet të cilët përgatisin veten e tyre për në punë, përgatisin burin e tyre për në punë, përgatisin fëmijët e tyre për në shkollë. Dhe në fund të ditës. Dhe në fund të ditës përsëri ju presin me buzëqeshje, ju presin me një darkë të ngrohtë, do kisha thënë me një gjellë të ngrohtë, gjithsesi dhe përsëri krijojnë atmosferë e cila për ju është shumë pozitive, atmosferë me të kesh dëshirë të kthehesh në shtëpi. Ke edhe një vajzë e cila lexon shumë? Era. Po. Era. E di dhe ti ndonjëherë edhe mahnitesh vetë edhe nga dëshira dhe pasioni i saj. Është nga shefi apo është nga Valmira jo? Është një pasion i trashëguar, duke isha thënë që e kemi nga baba. Okay. Nga baba.
unë di që tash ne po marrim kredite për çfarë mos. Për pushime. Por në kohë të komunizmit, në kohë të Jugoslavisë do kisha dhënë kështu. Mbaj mend që baba im mirë të kredite për ble libra. Wow. Nga që ishmi të varfur. Dhe me një rok punëtori që punonte në Tetex, pra në atë fabrikën e madhe të tekstilit, di që merrte kredit dhe shamata më e madhe u krijonte në shtëpi me nanën dhe me babën pse merrte kredit për libra. Dhe cilin e atëherë nuk e kemi ditë vlerën, po tash po shohim se me vërtet ka bërë një investim shumë të madh në ne. Të njëjtën mendësi po tentoj që të imponoj edhe fëmijëve të mi, të imponoj në thojza, por e cila era është veçuar, ka krijuar një dashuri të madhe ndaj librit, është një vajzë e jashtëzakonshme, e cila të futet në lëkurë gjithësisht, unë shpesh u thëmë prindve të cilët kanë djemë vetëm, thëmë nuk keni pa asgjë nëse nuk keni vajzë, dhe njëherë më patë thënë, bab, tha ti shumë bre, tha i donë djemët, shumë tha po i laritë, po i lazronë, tha djemë shumë. Thash e ke gabim. Thash dashuria ime është e ndarë në dy djem, ndërsa për ty thash është vetëm për ty e plus. Edhe kështu që një kohë gjatë pra, një kohë të gjatë mbeti e kënaqur pra me atë përgjigje kur ishte e vogël, nuk kuptoj. Dhe pastaj kemi edhe Erlisin, na ka bekuar Zoti edhe me fëmijën e tretë, i cili është Erlisi, është sugari i shtëpisë, i cili kujdeset për gjithë ne. Wow. Po, kujdeset për gjithë ne dhe nëse ne ndonjëherë kemi bërë një fytyrë të mbrolur se diçka, ai tenton që të sjellë gëzimin nëpërmjet bisedave të ndryshme, nëpërmjet storieve të cilët ai tregon si 12 vjeçar i cili ka marrë një notë të mirë në shkollë ose tek mësimet që bën në xhami ose të lojrat që luan në kompjuter, nuk di, po gjithsesi. Gjithsesi gjej një moment. Ditë të hap temë për diskutu dhe që neve të bën të ndjehemi më rahat në shtëpi dhe të ndjehemi më kështu më të lumtur, më alegro pak. Dhe Ermali është ajo qershia mbitor si gjali më i madh i shtëpisë, i cili me moshën e vet tashmë 19 vjeçare do bëj në maj, është bërë pak më i rrepti, i cili na bën neve në kontroll kur neve duam të arrijmë më shumë të dalim. Pra Ermalin e kemi si bos i shtëpisë gjithsesi. I lumt. Faleminderit. Ti kthehemi pak rinis dhe jo aktiviteteve të Ministrisë së Kulturës, po pse të rinj nuk aplikojnë shumë në për ato konkurse që ofron Ministria e Kulturës, sepse kam rastis në shumë raste, apo aty kërkoj shumë dokumente, tani përtoj, dhe pas ta janë kohen se nuk marrin asë një projekt, apo nuk kanë fituar, apo nuk kanë... Çdo institucion funksionon në bazë të ligjeve, të regulorëve të mbreshme të funksionimit të tyre. Dhe Ministri e Kulturës nuk bën përjashtim aty pra. Po. Dhe në bazë të ligjit për kulturë, neve hapim program vjetore, po, konkurs vjetor, për të financuar institucionet edhe artistët të cilët konkurojnë në Ministrinë e Kulturës. Dhe normal aty janë një sër ligjesh të cilët duhet të respektuar dhe një sër dokumentesh të cilët duhet të ofrohen si garancë ndaj Ministrisë së Kulturës se projektet të caktuara kanë seriozitetin e tyre të duhun dhe projekcionet të cilët do realizohen. Apo do realizohen me siguri, po. Dhe në këtë aspekt, artistët, edhe unë e hinë aty, jemi kundërshtarët më të mëdhej të papirologisë. Pse? Është çështje që ne artistë si duam shumë kështu. Të mbushim formular. Po. Dhe jo, do kisha thënë që atë që thëmë më herët që shteti për dikë ka qenë nën dhe për dikë mjerk. Dhe në këtë rast për shqiptarët ka qenë mjerk. Dhe neve gradualisht po fillojmë që të edukohemi, të mësohemi si të funksionojmë në sistem. Dhe nëse lufta e 2001-shit asgjë nuk ka arritur, ka arritur një gjë shumë të madhe, cilën nuk ka të bëjë me asnjë parti politike. Ka të bëjë që shqiptarët sot kanë shtetin në dorë. Dhe çdo ditë më shumë po futen në sistem dhe arrin të menaxhojnë shtetin. Partitë politike një vjen tjetër shkon nga pushteti, s'ka të bëjë ajo.
shqiptarët ndonjëherë marrin më pak pushtet ose më shumë, varet nga marrëveshjet që bëjnë mes partnerëve të koalicionit, por çdo ditë më shumë po marrin më shumë shtet. Dhe kur them më shumë shtet, po them që marrim nëpërmjet punësimit të shqiptarëve, angazhimit të shqiptarëve në çdo pore të sistemit të shtetit. Dhe në këtë kontekst unë besoj që brenda 2-3 viteve më shqiptarët nuk do të kenë problemin e asaj se është bërë një padrejtie në shumë çën kjo optimiste se për 2-3 vjet u mbrita për pak më gjatë. Jo, se shembull në Ministrinë e Kulturës nga viti 2021 më çdo gjë është digjitale. Më nuk ka mundësi që një administrator racist, shovjen që të dushtuj, që mund të bëjë manipulime dhe të dëmtoj dokumentet e një shqiptari, ose vis-a-vis të një Maqedoni, një shqiptar të një Maqedoni. Pa, e kundërta, pa. Kështu që besoj se duke avancu teknologjia edhe digitalizimin e për institucione, po edhe përfaqësimi i shqiptarëve në ato vende, do ulë në mënyrë drastike, çdo herë do ketë mal pa u knu, ka, çdo herë do ketë në një që do të dëmtoj dhe do tentoj që të dëmtoj ndonjë proces, mirë po, sistemi do eliminoj që në start pra mundësin për të bërë dëm, dhe në këtë kontekst edhe ne si artist, edhe institucionet do kenë të drejta dhe mundësi të barabarta. Shif, nuk mundet në Ministrinë e Kulturës të konkuroni me projekte të cilat janë jashta prioriteteve të Ministrisë e Kulturës. Pra duhet të lexohet qartë programi, duhet të lexohet qartë konkursi, aspektit cilat duhet të plotësohen në aspektin ligjor, dhe pastaj Ministria e Kulturës nëpërmjet komisioneve të cilët i krijon, të cilët për hir të së drejtës komisionet bëjnë punën e tyre në mënyrë të mrekullueshme. Kemi përfaqësues, artistë, intelektual të cilët vlerësojnë drejt programet dhe projektet shqiptare dhe pastaj në fund del rezultati të cilët është reflektim i gjithë atyre të cilët asaj që tha më herët. Dhe tani dua një pyetje për në fund, është një pyetje shumë personale që mundohem të gjithëve t'ua bëj, sepse jeta e një artisti padyshim që duhet jetë publike. Jeta yte është e dyanshme publike, qofsh edhe si një artist apo edhe si një politikan. Sa ka qenë e vështirë kjo? Sepse gjithmonë ke kritikues, qoftë ata edhe në qoftë janë të drejtë apo jo, në rrallëherë pranojmë kritikat me pozitivitet apo me humor, kështu që sa ka qenë për ty e vështirë? Unë kam bërë një kompromis me vetën. Që në fillim, të karrierës time si politikan. Po themi kështu, si një përfaqësues, si një person publik. Po. Kam parë, gjithsesi kam lexuar letrën që Faik Konica i shkruan një botuesit një gazete. Dhe i thotë ne bëfshim me fleta të mëdha, do të thonë se të bëna me fleta. Në lavdrof qeverin, do thonë një proqeveritar, dhe në shaf qeverin, je kundër. Dhe në këtë kontekst, unë edhe puna ime e parë, si zëvëdhon si komunës, mi këthjeli syt në aspektin asaj se sa e rept është informacioni, ose sa të rept janë mediumet me zvete për të dominuar në trek me informacioni, ose me informacionet të rejme tash që po thuhen fake news. Personalisht besoj në maksimën se çdo njeri e ka të drejtën e vetë, natyrore, të dhënë nga Zoti që të shpreh mendimin e tij. Për ndryshe neve nuk do arrinim në këto nivele të civilizimit të cilët jemi sot, nëse neve do suprimonim të drejtën e shprejes së lirë të çdo individi. Dhe kjo demokracia, këtë monedhë e ka shumë të rëndësishme, pra shprehjen e lirë, dhe unë besoj që në përmjet balafaqimit të ideve, të opinioneve, neve do arrim që të nxjerrim më të mirë si shoqëri nga vetja jonë dhe nga shoqëria jonë, dhe kur asnjëherë nuk më shbër vonë në kontekstin asaj, nuk më shprish qefi se po më kritikon dikush. Por, gojtë liga, si thunë ato, nuk mund t'i ndalësh. Dhe tani fake profilet në Instagram apo Facebook. Të tregoj drejtën, nuk jam marrë shumë me atë punë, pasi që jam fokusuar më shumë në punën time aty ku jam. Kompromisin e kam bërë që në fillim se përderisa ai është person publik, dikush do të lavdërojë dhe dikush do të kritikoj. Nuk po them po të shoham, po do të kritikoj. Jeta ime është publike edhe si artist, edhe si si funksionar. Më pengon në kontekstin e asaj që Jo rallëherë, neve nuk dim edhe të kemi mirësjellje bazike
ndaj jetës së ndonjërit, dhe kur jemi familjarisht do kundi, ndalemi në rrugë, na bëjmë pyetje ose kërkojmë ndonjë shërbim aty për aty, por edhe ato te kalohen, përderisa kam marrë mandatin për të shërbim popullit dhe për të qenë në shërbim të tyre, jeta ime do jetë publike. A e hap Valmiri telefonin gjithmonë? 99% të rasteve po, nëse është mrenda orarit... 9-9, jo, edhe 12, po pasaj pas orës 12, nuk e mbaj telefonin pra në dhomën e gjumit, kur qohëm në mëngjes, shof nëse ka thirë të gush për punë. Zorti dhe pa qeter. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Për këtë dëshmoj unë, sepse ishe edhe në Turqi kur e hape telefonin kur të paraqita, kështu që. Unë nuk mund të ankohem. Faleminderit shumë që ishe pjesë e emisionit The Stage. Shpresoj se kalove mirë, shpresoj se u ndjeve si në shtëpi, sepse ne paktën kështu mundohemi që mysafirët i trajtojmë në bisedat e lira. Shpresoj se as pak nuk të ngushtuam askund në asnjë pyetje. Gjanon, besoj që arrita t'ja përgjigje pa. Në ato pyetje të cilat i bëre. I kishe pak ashtu në mënyrë të një politikani, prapse pra. Jo, përkundrazi, unë besoj që nëse do bëjmë një retrospekt. Jo, një prerje të asaj të cilën kam fol, besoj që u shpreha ndoshta më tepër se ç'duhet në kontekstin asaj më emocional isha në dhënien e përgjigjeve. Besoj që isha shumë sinqert. Unë të thashë në fillim do flasish sikur askund më parë, kështu që dhe besoj që e udhëheqi mirë emisionin. Faleminderit. Nga fakti që arrite që të nxjerrish më shumë nga unë dhe përgjigjet të cilat nuk i kishim dhënë më herët. Të falenderoj edhe një herë për mundësinë, për këtë bashkëbisedim të ngrohtë. Shpresoj që ky emision të ketë vazhdimsi. Dhe të ketë sukses edhe më të mëdha. Faleminderit shumë. Dhe shpresoj që kemi bërë vend për të na ftuar prapë. Patjetër që po. Miq të dashur, pra ishte ky Valmir Aziri me cilin ne sinqerisht nuk i numëruam dhe nuk i vërejtëm edhe minutat që kaluan të këtij emisioni. Shpresoj se po ashtu u ndjet edhe ju. Çka nuk kishit ditur për Valmirin tani kuptuat dhe çka nuk dini do kuptoni në emisionin e ardhshëm. Unë ju ftoj të na ndiqni edhe javën e ardhshme pikërisht në orën 21, pra çdo të premte në TVM2 në servisin publik të gjuhës shqipe në rrjetin tokësor. Edhe në atë satelitor, në ndërkohë ju dëshiroj një vikend të këndshëm. Shihemi të premtën e ardhshme.